Ky ishte një aksident me motor, apo jo? Djali ka qenë 22 vjeç. Unë kam qenë në shtëpi, akoma se kisha marrë vetën, domethënë nga i koncert, sepse nuk faktikisht ndjehen ca gjëra. Nuk kisha e lumtur fare për atë koncert, edhe pse kisha kishin si lule në shtëpi, edhe pse ishte shumë bukur. Në shtëpi jam mirë të kisha ra një nuri keq shtëpi, so që nuk dhe mbonte e përshtypje, po ç'është kjo? Edhe djali im qëllon ke ishte pe juar. Edhe e thirë një shok për të pyrë një kafe, ishte ora diku 9 të arkës. Rrugën, mes rrugës parë, ke shpia jo në Lidem, dhe më thonë, një aksident që 20 km në orë ka qenë, ashtu me ekspertizë si që kanë. Tjali ime e parandjente të diska të tjerë. Shumë, jo, kam parë një ëndrëm, tha, për para, tha, mata, sonte, tha, në më dali një policë. Nuk e harroj asë një ratë të. Tha, i thash që shifëm për herë të fundit, së të më shofërshme. Po pse i thash e fekte? E thash,